Sa e rëndësishme është që të kemi një florë bakteriale në rregull. Duke pas një florë bakteriale në rregull, ne gjithmonë çfarëdo lloj gjë që konsumojmë tretet më mirë dhe përthithet më mirë. Në momentin që flora bakteriale nuk është në rregull, unë kam dy suplemente në dorë, që është kolestrumi bashkë me Pro12-ën, që ndihmojnë për florën bakteriale. Kolestrumi ndihmon për rritjen e imunitetit në zorrë dhe për pjesën e pH-it të zorrës, që janë 12 shtama bakteriale, është Pro12. Pro12 jonë është shumë e veçantë sepse është e veshur me dy mikrokapsula, një e tretë aciditeti i tepërt i stomakut dhe për 2 orë e gjysmë shkon direkt në zorrën e trashë, aty ku duhet ushqehen probiotikët e mirë dhe të largohen bakteret e këqija. Kështu që Pro12 jonë është shumë e veçantë dhe jep një rezultat të mrekullueshëm. Duhet të përdoren duke qenë suplemente dhe nuk janë ilaçe. Është mirë që të merren 3 muaj pa shkputje nëse ne duam të kemi një zorrë të pastër. Personat interesuar më kontaktoni sepse i keni me një ofertë goxha të mirë deri në datën 30 janar.